Në këtë situatë lecimit të masave, është rritur vigjilenca për gjurmimin, testimin dhe identifikimin në kohë të rasteve të dyshuara me COVID-19, si dhe kontakteve të tyre. Gjatë 24 orëve të fundit që lanë pas, janë kryer 270 testime për persona të dyshuar me COVID-19 dhe prej tyre rezultojnë 17 raste pozitiv. 11 të prekur janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitive me COVID-19, ndërsa 6 të tjerë po vijon hetimi epidemiologjik në teren. Rastet pozitive të ditës së sotme janë të shpërndara përkatësisht: 9 në Tiranë, 5 në Kruj dhe Kamza, 4 raste vatër familjare. Që nga fillimi i epidemisë deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në gjithë vendin 820 qytetar, ndërsa 70% e tyre tashmë janë të shëruar. Aktualisht janë 219 persona aktiv me COVID-19. Si që shihet, ka një rritje të rasteve në 24 orët e fundit, jo vetëm në rastet e identifikuara, por dhe në shtrimet në spital, të cilat rezultojnë të shtuara. Në të dy spitalet COVID, sot kemi 38 të shtruar, nga të cilët 8 janë në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën thirrje qytetarëve të vazhdojnë të respektojnë distancimin fizik, masat e higjienës personale dhe ato respiratore, po ashtu ju bën thirrje dhe bizneseve të hapura të respektojnë me rigorozitet protokollet e sigurisë. Ftojmë qytetarët që të mos neglizhojnë shenjat e COVID-19 dhe në rast se ndjehen jo mirë, të telefonojnë në numrin unik të urgjencës 127, ndërkohë që për të gjithë konsultimet, pyetjet, shqetësimet lidhur me COVID-19 ose problematika lidhur me mjekun e familjes, ilaçet me rimbursim, ju lutem përdorni linjën e gjelbër falas 0800 40 40.